Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Të gjithë na bëjnë me sy lëkurat rrezëllitëse dhe plot shkëlqim nga dëshira për të pasur një lëkurë të tillë, shpesh blejmë kremëra, vajra dhe shumë produkte të tjera bukurie. Megjithatë, një gjë që nuk ka kanë thënë kurrë për lëkurën tuaj është se një produkt i vetëm nuk i zgjidhet të gjitha problemet që mund të ketë lëkura juaj. Ju mund të keni ballë të ndyrshëm, por humb të thatë. Pjesët e thata dhe të rrudhura të lëkurës mund të ndihmohen në mënyrë perfekte nga majoneza, e cila është një alat i mirë i lëkurave të thata. Vaji i saj ushqen lëkurën dhe i rikthen elasticitetin asaj. Kështu që zgjidhni një majonezë të cilësisë së mirë për një trajtim relaksues të fytyrës. Ju duhet një lugë majonezë dhe një lugë uthull. Pasti të përzgjeni majonezën me një lugë gjelle uthull, lëreni disa minuta në frigorifer për një mask të freskët. Aplikoni më pas në fytyrë në zonat që janë të thata. Masazhojini butësisht dhe relaksohuni. Duhen rreth 10 apo 20 minuta që të absorbohet nga lëkura. Më pas, masazhojeni fytyrën me gishta ose një peshqirë të thatë për të hequr qelizat e vdekura. Lani më pas fytyrën me larsin tuaj të preferuar. Menjëherë do të ndjeni lëkurën më të butë dhe më elastike. Ju mund të aplikoni këtë mask në zonat e tjera të thata të trupit si qafa, bërylat dhe këmbët. Nëse keni provuar dhe ju një mask të tillë, mos harroni të lini komentin tuaj më poshtë. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.